po të thosha që në Vlorë sot ato një kohë, një kohë shumë e bukur dhe pavarësisht se ditën e mëshme ka qenë me rreshë shiu, po prapë pushuesit kanë dalur së hedhuri në plazh, si thonë, së lauri. Së lauri. Së lauri në afarë, se mëngjes është tani edhe. E qartë, në the gjuhë meksikane, së lauri. Së lauri. dhe ndërsa me këto hallë tona që kemi në Vlorë, Aldo, një djalë e ka gjetë, ka një problem shumë. Qa kamër burë? Të me qëtën e ti, por në momenti që është në shpita, më thënë ose vinë nga puna i lodhur, i thët gruas përshmur për të berë diçka një bukle, ta temi, i birë takë, dhe në momenti që shkona e për ta berë poshtë për kote fundit në aty në lagjin, afër ku jetojnë këta, janë apur disa, si ta themi, dyqane me roba të reja, do më thonë, shes një roba, veshje, dhe ta themi, dhe... Roba të reja, i marrin nga Turku, i hekorose dhe i bënë si të reja. Mirë, mirë. Të ne, gjenjë vetëm, të ka thënë që janë të reja, e firmatë. Po, shë fundit, shë originale 30.000 lekë. Okay. Dhe në momenti që zonja zbret poshtë, unë bet na një orë, dy orë në përto dyqane që janë apur tani se futin. Ska fa e shkreta. Betën gjitet lartë, por ndo një erë dhe blen buk, ndo një erë dhe blen, do më thëna përra që i duen, se e mora një si shën buk, por në momentin e djesh për dëmë, ka njësë një debat në mjetë qiti, duke i thënë që shiko, do të janë gjithmonë me të drejt, duke i thënë që shiko, ose e rinë në shpi se i bëju pazare, se ti përdole, do më të ndije, do më basë, shumë të shani, ose shkojmë të gjemë një zite ndryshe, se në shumë nuk shtyhet. Dërsa një zakon i ri është apër të qytetin e Vlorës, ato për gjithmonë kjo do të pjesë e fejesave, po që nëse do të bësh nga këto gjërat e bukra që bëhe në përdo jetë sociale, do propozime të ta themi që ullë është një gjunja, po më falë, në to vëndet e bukra, duhet të kalosh një sfit të vogël, është një sfit që nuk e di si ka kaluar kjo djali ditën e djeshme, sa po kishte ardhur ka Italia, ma gjino mësuar me atë lishmërin e rinis, certo. Dhe në momenti që ka qenë lungomare, ka qenë një ves e hollë shiu do më të kërën atë moment, për të kërë akoma më romantik, është ullur një gjuj, se ka parë vajzën që donde do më të që kishte për një vidi që piste, është ullur një gjuj për të folë, për ta propozuar, por ajo ka qenë me ty vlezrit e saj. Do më të tjetë ta një pak metra më tutje, të cilëve kam parë të gjithë skena. Atë i pasaj ka njësur debati dhe sheri janë raur, por e pukra është e ka darë dhe kjo shpreja të më thënë kushtë të re të do, po kushtë të re të bënd dëndër. Pra, prezentimi me kunetrit ishe me dru? Të thashe është një loj sfit dhe vogër. Një sfit, një provë, e mban apo se mban? Kushtë. A jo dhije që mban apo nuk mban. Kjo është bërë një loj tradit e kohët e fundit në Vlorë, po gjithmon vetëm për këtë loj propozimin. Iko. Se ka dhe të tjerë, për që ata në më të letë, kjo është pak më i... Më ndryshe. Më i kove të fundit, si do më të të fundit. E qartë. Tjetër, kemë më? Po kemi dhe një lajmë të fundit, Aldo, ku dy djemi kanë debatuar me njeri tjetërin, por e bukra është tu se duan të po të njitën vajës. Jore. Të dy nuk e din, kanë që këta janë shok të ngusht të dy, kanë që në një lokal duke konsumuar diçka, mirë po shoku i tjetër, do më të nga polur me një vajz dhe ka ta që ti prezentoj shokun e ngusht. Në momentin që kuj ka parë, ka është përrejtu që ka shënë e dashru e ti. E qartë, e qartë. A i këtë tjetër, por i vajzës që mbatë të lidhje. E qartë. Mi më shoku, të lumë shënduart dhe suksesin jetës.